Ju falenderoj të gjithëve që më pranuat festën tonë. Jemi me vërtet të nderuar që ju kemi këtu në qytetin tonë, zoti kryeministër, zotërinj ministra të Republikës së Shqipërisë, zotërinj kryetar të bashkive të Tiranës dhe Durrësit. Në cilësinë të zotit të shtëpisë, por dhe në emër të presidentit të qarkut tonë dhe të rektorëve të universiteteve pugliese dhe të presidentit të Konfindustrisë, ju urojmë mirëseardhjen dhe ju falenderoj që e pranuat ftesën tonë për të kujtuar së bashku me ne ato ngjarje që 30 vjet më parë pan disa bashkombës tuaj të iknin nga një vend në cilin mohoheshin të drejtat e njeriut, të drejtoheshin mjeteve të lundrimit, jo shumë të mira, për të mbritur në portet tona ku ne i pritëm. Edhe unë ato vite isha pak më shumë se 20 vjeç, për fat të keq koha kalon për të gjithë dhe për mua. Më kujtohet që i mikpritëm disa të rinj nga Vlora, ende sot ruajmë kontaktet me të, mbas disa përvojash në Itali, sot janë kthyer në dheun e tyre, në vendin e tyre dhe kontribuojnë në rritjen e sistemit të prodhues të Shqipërisë që po karakterizon vendin tuaj sot. Unë desha që tishte ky takim i përbashkët mes politikës si për marjes universiteteve, sepse prej vitesh ne prekim ato që janë problemet të komuniteteve tona dhe për mes festivalit ne filluam të përfshinim disa për njerëzve më të spikatur të gazetaris, por jo vetëm, dhe filluam të trajtonim disa çështje, disa diskutime lidur me mbi mundësit që ky det ka qilasht, ky mare nostrum mund të najapi, pra qëfar bëjmë ne në këtë det. Dhe qëllimi është a i që të përqasemi me të gjitha ata që kanë në dorë politikat për territoret tona nga pikpamja politike, ekonomike, sociale, në mënyrë që këto toka me kaq shumë potencialitet të mund të shndërrohen në një vend mundësi rritje për të gjithë. Por për ta bërë këtë, do të na duhet një farë mënyre të kuptojmë cilat janë sfidat e reja dhe të ndërtojmë së bashku disa mundësi. Në mënyrë të ndërsjell, ne mund të ndërtojmë me kujdes modele të cilat respektojnë veçantitë tona dhe njëherësh mund të shfrytëzojnë ato potencialitete që janë të përbashkëta. Dhe tani ja kaloj fjalën presidentit të qarkut ton, zotit Emiliano. Faleminderit, mirë se erdhët. Është një emocion ky që është gjithnjë i vështirë për të shpjeguar kur takon miq. Kemi kaluar shumë gjëra bashkë, zoti kryeministër, prania juaj këtu në Pulje është arsye për të qenë krenar, por është një herësh edhe arsye që tregon dashuri dhe miqësi. Unë dua që të gjithë të din se sa shumë dashuri dhe sa shumë miqësi kemi hedhur në marrëdhëniet tona, sepse ndërkohë që ne punojmë, jo gjithmonë arrim ta përcjellim në komunitetet tona që miqësia nuk është një nga ato gjëra që thjesht ti kujtohesh kur ke nevojë. Miqësia duhet treguar në çdo kohë, në çdo çast, edhe në formë të mirësjelljes apo të vëmendjes që ti tregon. Dhe sot, për shembull, fal kryetarit të bashkisë së Otrantos, të cilin e falenderoj, ne kemi mundësin që të plotësojmë një kërkesë që kryeministri Edi Rama më ka bërë më shumë se një herë. Pra, të kemi një ide më të qartë asaj që është edhe sistemi ynë universitar. Sot do të keni mundësinë që të përcillni tek
një lider që unë e konsideroj ndër më të rëndësishmit të Evropës, dhe kjo përtej dimensioneve që ka vendi i tij, po e bëj këtë për shkak të historisë dhe mënyrës se si ka sjell paqe në komunitetin e tij, si e ka afruar komunitetin e tij ndaj Bashkimit Evropian. Ne jemi miq të Shqipërisë, të Republikës Shqipërisë, pas një ngurrim, pa nëse dhe pa por, jemi në dispozicion të tyre për çdo nevojë që kanë, dhe sot kemi mundësi të dëshmojmë me fakte që kjo që po bëjmë sot nuk është thjesht zhurma e një fshese të re që po luan apo pastron diçka. Ne e dim që miqësia, si të gjitha ndjenjat njerëzore, është diçka që duhet të kujdeset dhe të kultivohet çdo ditë. Dhe shqiptarët janë njerëz të jashtëzakonshëm. Ata kanë bërë hapa shumë të mëdhenj përpara. Unë kam qenë në Tiranë para shumë vitesh, dhe ta shohësh sot Tiranën, një metropol të madh, një qytet ku arti, kultura, si përmarja, shëndetësia, ne jemi duke bashkëpunuar aktualisht në sektorin e shëndetësisë dhe po bashkëpunojmë në të gjithë sektorët e mundshëm. E pra, është e qartë diçka, nëse sot ju do t'i thoni diçka kryeministrit dhe një pjesë të qeverisë të tij, duhet ta dini që angazhimet që do të merrni përsipër duhet i mbani. Mjafton ta shihni kryeministrin, është shumë e qartë, mjafton ta shihni atë në sy, është një njeri të cilit nëse i premton diçka, duhet ta mbash atë premtim. Ne duhet i bëjmë gjërat mirë deri në fund. Kjo sepse Shqipëria e meriton. Faleminderit. Vi ringrazio anche particolarmente. Ju falenderoj veçanërisht për mundësinë që na dhat për të folur me të gjithë rektorët e di poter continuare a të mund të vazhdojmë të zhvillojmë një dialog i cili tashmë ka nisur con me urimin që mund të finalizojmë in un tempo brenda një kohë të arsyeshme dei passi che poi ci portino dhe të hedhin pra disa hapa të cilët do të mund të na çojnë më tej questa relazione fantastica. Të mund të bëjmë më konkrete këtë marrëdhënie të përkryer shumë të mirë nga pikpamja njerëzore, por edhe politike. Me realizimin e nismave të përbashkëta, nisma të cila do të çonin në një tjetër nivel universitetet tona, duke shfrytzuar njohuritë tuaja, duke shfrytzuar përvojën tuaj. Unë jam shumë mirënjohës Mikeles, sepse me të kam folur shpesh për këtë temë, e di që nuk është diçka e lehtë. Puna juaj nuk është një punë e lehtë. Con gli italiani e i pugliesi aggiungere anche gli albanesi. Nuk është një punë e lehtë me italianët e pugliesët, e nëse i shtojmë kësaj edhe shqiptarët, sigurisht nuk është se do ta bëni më të lehtë. Por sidoqoftë, disponibiliteti juaj është me të vërtetë diçka shumë e çmuar për mua, për ne. Sigurisht. Me siguri, nuk është vetëm në këtë fushë që ne do të duhet të apo mund të bëjmë gjëra së bashku, por edhe në fushat e tjera. Intanto c'è una importante crescita. Duhet të themi që kemi një shtim të mirë të sipërmarrjeve italiane të pranishme në Shqipëri dhe anasjelltas të sipërmarrjeve shqiptare këtu. Ashtu siç u tha edhe më parë, kjo gjë do të thotë që në një farë mënyre duhet ta marrim për shembull këtë, sepse kjo do të thotë që këta sipërmarrës janë më të shpejtë, dhe kjo për arsye që kuptohen fare mirë. Kjo do të thotë që ne mund të ecim më shpejt. Sa u takon të tjerave, nuk më mbetet tjetër veç se t'ju falenderoj.
Una delle relazioni più importanti per noi. Me siguri, kjo është një nga marrëdhëniet më të rëndësishme për ne, është një marrëdhënie e cila është shumë afër nesh, ka shumë ngrohtësi dhe një herësh edhe një potencialitet shumë të madh. Dhe na duhet të nxjerrim prej saj avantazhin më të madh të mundshëm. Jam i sigurt që duke filluar këtë gjë me diçka konkrete me universitetet, atëherë do të kemi shtysa të mira të konsiderueshme. Për sa i takon shëndetësisë, siamo in un percorso che mi sembra costruttivo. Jemi tashmë në një proces, në një rrugë që ka filluar dhe që më duket se është konstruktive. Possibilità di crescita. Dhe që mbart në vetvete mundësi të mira rritjeje. Credo io pensare a besoj se do të na duhet të mendojmë për diçka të përbashkët, por jo vetëm me Italinë, por edhe me Greqinë. Para pak ditësh fola me kryeministrin e Greqisë për të parë mundësinë e shtimit të diçkaje tjetër për vendet tona. Mënyrën e përballimit të verës me gjithë vatrat e zjarrit që kemi pasur dhe me gjithë të intensitet kaq të madh dhe kaq të rënd të vatrave të zjarrit. Zjarre të cilat e bëjnë gati të pamundur që ne t'i përballojmë me kapacitetet të cilat janë parashikuar në një situatë klimatike të ndryshme. Forse anche su questo bisogna. Edhe ndoshta edhe lidhur me këtë mund të mendojmë diçka edhe për instancat evropiane, sepse edhe sa i takon hartës së zjarreve, nëse e shohim atë, duket qartë që questa parte kjo pjesë e Evropës është pjesa më vulnerabël, është pjesa më e rrezikuar, më e ekspozuar. Ma che rappresenta sicuramente anche. Por një herësh kjo pjesë e Evropës përfaqëson edhe një pjesë shumë të rëndësishme nga pikpamja e diversitetit natyror, por edhe kulturor. Questa collaborazione Puglia-Albania. Zotë kryeministër, ky bashkëpunim mes Puljes dhe Shqipërisë, cilat do të jenë temat në cilat do të konsolidohet në vitet që do të vinë? Fal kryetarit të bashkisë, por fal edhe guvernatorit, të cilët në hodhën në tryez mundësin dhe disponibilitetin e rektorve të këti rajoni, ne folëm sot për një potencial të rëndësishëm për një bashkëpunim më të afërt mes universiteteve dhe me siguri edhe për një mundësi që ne mund kemi për të pasur më shumë prezencë të universiteteve publike italiane, por jo vetëm, tek ne, në mënyrë që t'u japim studentëve tan mundësin për të studiuar në hapësira universitare të një niveli të lartë pa u dashur atyre që të largohen nga Shqipëria. U bë disa kohë që po punojmë për këtë gjë. Tashmë jemi në një nga momentet, do të thoja, të mira të këtij procesi dhe do të arrijm të konkretizojmë disa projekte me universitetet. Një herësh edhe me guvernatorin ton shqiptar të Puljes, po punojmë edhe për tema të tjera, siç është tema e zjarreve, është një temë që tashmë është vërtet e nxehtë. Shumë nxehtë, por edhe përbashkët, shumë e përbashkët. Një temë tjetër është ajo e shkëmbimeve turistike. Me qenë se shumë shpejt nga ana tjetër e detit do të kemi një aeroport që është ai i Vlorës. Kjo do ta bëj më të lehtë mundësinë për të arshkuar në bregun tjetër. Pa shkuar detyrimisht në Tiranë dhe pa marrë patjetër një makinë në këtë kuptim. Pra këto janë gjëra që mund të bëhen, por mbi të gjitha është shumë e rëndësishme të vazhdojmë të kultivojmë këtë ndjenjë vllazërie që mendoj është gjëja më e çmuar që kemi mes nesh dhe Italisë. Faleminderit.